Si pas të dhënave të Ministrisë së Financave, fondi për pagat pritet të jetë 6 miliard lek, ndërsa për politikat e reja të pensioneve do të jetë 2.9 miliard lek. Në total, parashikohen rreth 8.9 miliard lek të paparashikuara për rritjen e pagave dhe pensioneve. Rritja e pagave dhe pensioneve për vitin e ardhshëm do të bëhen pa shtuar borxhin publik. Sipas të dhënave të Ministrisë së Financave, fondi për pagat pritet të jetë 6 miliard lek, ndërsa për politikat e reja të pensioneve do të jetë 2.9 miliard lek. Në total parashikohen rreth 8.9 miliard lek, afërsisht 80 milion dollar të parashikuara për rritjen e pagave dhe pensioneve. Në një dalje të përbashkët me Fondin Monetar Ndërkombëtar, Ministri i Financave Arben Ahmetaj tha se përmirësimi tregueseve buxhetor do të bëjë të mundur uljen me 3% të borxhit publik në vitin 2017. Përfaqësuesja e emisionit të FMN, Anita Tulludhar, tha se qeveria duhet të rrisë të ardhurat nga taksa e pronës për vitin 2017, ndërkohë që duhet të shmangë rishfaqjen e detyrimeve të prapambetura. Këto reforma kanë krijuar mundësinë dhe për një rritje pagash dhe pensionesh duke ruajtur prirjet pozitive të ekuilibrave makroekonomik. Pra siç e theksova, borxhi është në rënje këtë vit, pra në 2016, do të vazhdoj të ulet në 2017 rreth 3%.